muslimanët e kanë përgjithësinë, dinin e Zotit, e pjesë e dinit të Zotit është xhamia. Ne do të vërtesohen muslimanët, me shtyk të ngry. Ka hak ndaj xhamisë, ka hak ndaj dinit, ka hak zotniaj. Të me çakrat e muer muslimanë mirën e jam këtë, të me çakrat. Do të më dhan për dinë Zotit. Sa herë përmend Allahu dhanjen fi sabilillah. Sa herë përmend Allahu dhanjen fi sabilillah me dhan për hatër të Zotit, për dinë Zotit, se Allah s'ka nevojë. Sa herë përmend. Fillimit Bakaras të këteri në fund. 365 franga ja për xhamit për çakrat për pjeta, marrë bat një kush. Posh një Allah marrë. Pa djali një pyet, se një pyet. Me të lypsha të parë 2 herë, ti jep. Selam të lyp herën e tretë dhe ty bën e veç ku pe harxhan. A për shtëpitë Zotit atje, me ta majt fen, hoxha, e xhamia më mirëmbajt, më kujdes për dinë të Allah, për dinën tonë shkret, që ki bërç, o për tan dhe pa ne çakrat, thotë që ke bukur me ditë sa të mirë, që bo vetë. Dhe s'ke bo sa në fundja, jo, më skujto. Kjo më pak se një minimum e bre. Po në Kosovë mi dhan ka njerën ditë pashallah për shumicën tonë nuk është shumë. Të fillu pejmeje, e pejteje. Nuk bëhet namen a me dhan ditë njera. A njerëzit për dreq atje, për faqe zeza gjujnë pare sa dush. Qka që mon kanë shqiptartë? Kjo me iman shkan. Kjo në shku me takat. Kjo shkan me iman. Vesh nëse marrëm takat një iman. Me takat imanit. Me peshojt imanit. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Shkan kjo pun këto e njerës. Dini Allah të është mbrenda, fillon këto në shpirt, në loqik. Këto fillon. Pastaj shfaqet në mendje, logjik. Mendon për din, ki der dinit, reflektohet në zemër, rëdon dinin e në gjymtyr, në goj, deri të gjepi. A për din, tur. A për din, tur. A që këqyrë sa ja për din. Imana kë. Pa Allah në e ka që. Të kushti dha, ka himorë. Allah të ka që. E Allah në lyp neve një pjesë. Po më në lyp ma shumë që shumë bëna. Ishëm bëhor të Zotit. Hor ishëm bëna. Për ata Allahu nuk në karkan ma shumë sa që bajna.